Nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka ironizuar mëngjesin e sotëm me sjelljen politike të opozitës dhe mazhorancës pas 30 qershorit. Meta shkruan në rrjetet sociale se fitoria e mazhorancës në zgjedhjet e saj të njëanshme dhe të paligjshme shpalli fitoren në 100% të bashkive të Shqipërisë, si edhe të këshillave bashkiak. Presidenti shigjeton edhe opozitën se entuziazmi i liderëve të saj se fituan 85% është mbresë lënës dhe se nëse do të ishin regjistruar në zgjedhje para anulimit të tyre, do të arrinin një fitore reale dhe institucionale me 1/4 e votave në shumicën ndërmuese të njësive vendore. Meta thotë se fitore të tilla penalizojnë rënd të ardhmen e vendit, pasi jo vetëm garantojnë një disfat në 18 tetor për çeljen e negociatave në mënyrë të sigurt, por lën pa mbrojtje nga të drejtat e tyre të gjithë qytetarët shqiptarë, të cilët jetën e tyre të përditshme e kanë aq të lidhur me shërbimet e pushtetit vendor. Partitë e vogla të opozitës kanë nisur sot që të regjistrohen në zgjedhjet e 13 tetorit. Ato njohin dekretin e presidentit të Republikës që anulloi zgjedhjet e 30 qershorit dhe caktoi një datë tjetër për mbajtjen e zgjedhjeve. Të parat që kanë dorëzuar sot kërkesat në KQZ kanë qenë Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Republikane. Pak ditë më parë ato i kërkuan zyrtarisht Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që të niste procedurat për mbajtjen e zgjedhjeve, por ky institucion nuk arriti të merrte kërkesën në shqyrtim për shkak se 4 antar nuk morën pjesë. E teksa disa prej kryebashkiakëve të djathtë kanë lënë tashmë zyrat e tyre, Xhelal Mziu, i cili e drejton pushtetin lokal në Kamz prej 3 mandatesh, thotë se do të dalë qandej vetëm pasi të zhvillohen zgjedhje të lira dhe të ndershme. Megjithatë, ai shprehet se nuk do t'i çojë mbështetësit në gjakderdhje dhe paralajmëron se do ta vijojë betejën në të gjitha hallkat e drejtësisë. I bindur për të mos hequr dorë nga betejë e nisur me drejtësinë lidhur me atë që e cilëson farsë elektorale në 30 qershor, Xhelal Mziu nuk ka ndërmend të lërë zyrën, nga ku drejtoi për 3 mandate radhazi Bashkinë e Kamzës. Ndonse gjykata e Tiranës legjitimoi socialistin Rakip Suli si kryebashkiakun e ri të Kamzës, Mziu vijon të firmos vendime e projekte, deri ditën kur thotë se në respekt të dekretit të presidentit do të mbahen zgjedhje legjitime. Do të vazhdoj që të drejtoj qytetin deri në zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe konkurruese. Rrëzimin e kërkesës së tij nga gjykata e Tiranës e konsideron politik dhe për këtë arsye shprehet se drejtësinë do ta kërkojë në shkallat më të larta të gjyqësorit. Kjo dosje do të vazhdoj hapat e tjerë ligjor për të dërguar në gjykatën e apelit, krahas padisë që kemi dërguar ne si shoqat e bashkive, do të dërgoj edhe në mënyrë personalizuar në gjykatën kushtetuese, do ta drejtoj edhe në KLG, do të përdor çdo lloj instrumenti. Ndonse një ndër kryebashkiakët më të ashpër, Xhelal Mziu premton se nuk do t'i çojë qytetarët në përplasje. Me mira, qytetarët janë të gatshëm për ta mbatur me forcë. Nuk është ajo zgjidhja, gjakderdhja. Unë dhe kolegët e mi zgjedhëm një rrugë tjetër për të mos i përplasur njerëzit, sepse ne shohim edhe më larg dhe e shohim atë hapin e shkurtër të kësaj qeverie e cila po shkon drejt greminës. Lulzim Basha kishte vënë bast se kryebashkiakët demokrat s'do t'i lirojnë zyrat deri në mbajtjen e zgjedhjeve të lira e demokratike. Por një pjesë e kryebashkiakëve socialist tashmë janë ulur në karriget e paraardhësve të tyre, diku me forcë si në rastin e Kavajës e Devollit, ku shënuan jo pak përplasje. E në bashkisja jo e Kuksit dhe Rogozhinës, rotacioni kaloi paqësisht, madje edhe me shtrëngime duarsh. Ne do zhvendosemi tani me një lajm të fundit në Kosovë, aty ku kryesia e kuvendit ka vendosur sot datën 22 gusht si datë për shpërbërjen e tij. Pas shpërndarjes së kuvendit, vendi do të shkojë në zgjedhje të parakohshme. Pas mbledhjes së kryesisë kreu i grupit parlamentar të LDK-s Avdullah Hoti tha se të gjitha grupet parlamentare kanë qenë dakord me këtë propozim. Shpërndarja e parlamentit erdhi pas dorëheqjes së kryeministrit Haradinaj dhe refuzimit të partive për të krijuar një qeveri të përkohshme. Vlora është tronditur pas ditën e djeshme nga të shtënat e armëve, pas një sherrri banal është vrarë pronari i një restoranti në zonën e plazhit të vjetër, ndërsa u plagosën djali dhe nipi i tij. Policia ka identifikuar 2 autorë dhe është vënë në ndjekje të tyre.
Ndroi jetë gjatë natës biznesmeni 40 vjeçar Arben Brahima i plagosur mbrëmjen e së dielës në Vlorë. Ai nuk mundi të mbijetonte plagëve të marra në krahëror dhe në këmbë. Nga ngjarja që ndodhi rreth orës 19:30 mbetën të plagosur edhe djali i tij, 18 vjeçari Brikelo Brahimaj dhe nipi Olsi Brahimaj. Autorët janë dy persona tashmë të identifikuar nga policia me iniciale EX dhe SHL. Pas ngjarjes ata kanë humbur gjurmët në pyllin e sodës. Në ndjekje të tyre u vu policia e Vlorës e ndihmuar nga Delta Force dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë të Fierit, por pa mundur ende do t'i legalizojnë. Nga të dhënat paraprake, policia thot se motivet janë banale. Autorët kishin ardhur në lokal për të kërkuar llogari për një sherr të ndodhur gjatë paradites, por këtë herë kishin marrë edhe armë me vete. Sapo kishin zbritur nga makina, kanë hapur zjarr në drejtim të tavolinës, ku qëndronin biznesmeni dhe dy të rinjt. Një raport i Ministrisë së Infrastrukturës ka zbuluar 105 pikat problematike në rrugët shqiptare ku vetëm në 2 vjet janë regjistruar 1000 aksidente. 4 janë akset kombëtare ku shënohen edhe aksidentet më të shpeshta, ndërsa nga qytetet numrin më të madh e ka Tirana. Në të gjithë vendin në rrjetin rrugor shqiptar janë 105 njolla të zeza. Televizioni Klan ka siguruar raportin e vitit 2018 të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, përpiluar nga Instituti i Transportit. Ky raport thot se shumica e pikave të zeza ku ndodhin më shumë aksidente janë në rrjetin rrugor kombëtar, 80 të tilla dhe 40 janë në zonat urbane. Disa nga rrugët më problematike janë akset Lezhë-Laç, Milot-Thuman, Elbasan Librazh dhe Lushnjë-Fier. Me numër të lartë aksidente shërenditet edhe Tirana, në veçanti rruga e Laprakës. Vetëm në këto njolla të zeza në arkun kohor të 2 viteve, 2015-2017, ka ndodhur mbi 1000 aksidente. Raporti saktëson se jo në të gjitha rastet faji i aksidenteve është për shkak të infrastrukturës rrugore, por edhe për shkelje të rregullave të qarkullimit. Në 121 njollat e zeza, në njërin prej tyre ka ndodhur të paktën 3 aksidente fatale apo të rënda në 3 vitet e fundit. Ekspertët që kanë përpiluar raportin thonë se në studim është marrë një seksion rrugë prej 500 metrash. Këtë vit ARSH pritet të ndërhyjë në 41 pika të zeza, ku pjesë e masave janë vendosja e barrierave metalike, nënkalimet dhe mbikalimet, si dhe sinjalizimet vertikale dhe horizontale. Disa akse të tjera po zgjerohen apo rindërtohen, si për të krijuar lehtësira në trafik, e po ashtu edhe për të rritur sigurinë rrugore. Ne do ndalemi pikërisht tek një aksident rrugor, por në shtetin Fqinj, në Itali, ku 2 shqiptarë kanë humbur jetën. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të së dielës. Makina tip Golf, me të cilën po udhëtonin shqiptarë, doli papritur nga rruga dhe përfundoi në kanal. Viktimat janë Dorian Myftaraj, 24 vjeç, dhe Rushdi Karreci, 37 vjeç. Ky i fundit, një figurë e njohur nga autoritetet italiane, pasi ishte arrestuar në 2018 për shpërndarje të lëndëve narkotike. Nuk ka një dinamik të ngjarjes, por policia dyshon se shkaku i aksidentit ishte shpejtësia e lartë. Të 2 shqiptarët mësohet se udhëtonin pa rip sigurimi. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Administrimi i plazheve nuk do të jetë më në ngarkim të bashkive, pasi kjo detyrë do të merret nga pushteti qendror. Kryeministri Edi Rama thotë se duhet të marrë fund pushtimi i hapësirave publike, duke paralajmëruar një ligj të ri në vjesht. Operacioni i policisë së shtetit për lirimin e hapësirave publike në plazhe ka vijuar edhe në fundjavë. 12 biznese u proceduan penalisht, nga të cilat 9 në Velipoj dhe 3 në Pogrades për zënje të hapësirave publike, por edhe për fshehje të ardhurave. Fenomeni i zënjes së hapësirave publike në plazhe ka marrë edhe vëmendjen e kryeministrit Rama, i cili në një reagim në rrjetet sociale thotë se kjo gjendje duhet të marrë fund. Pushtimi i plazheve publike dhe rumpalla në administrimin e plazheve të territorit bregdetar në tërësi nga njësitë vendore duhet marrë fund. Betejë e policisë së shtetit dhe inspektorateve qendrore qysh nga fillim korriku po ndikon në përmirësimin e situatës, por nuk mjafton. Kryeministri thotë se për këtë do të hartohet një ligj duke u hequr bashkive të drejtën e administrimit të vijës bregdetare.
Në Vjesht, në Kuvend, ligjëri për mbrojtjen dhe administrimin e vijës bregdetare nga shteti. Kjo pasuri kombëtare i takon popullit dhe pushimit u takojnë njerëzve, jo abuzuesve të çdo kategorie. Nga tregtarët që nuk lëshojnë kuponat tek harbutët që zaptojnë plazhe dhe deri tek zyrtaruc shtetërore pushtetar vendor, të cilët në vend të detyrës ndaj vendit dhe pushuesve u bën qoka dëmtuesve e zhurmuesve. Zero tolerancë ndaj abuzuesve nuk është moto fushate, por linja e re e qeverisjes deri në fund dhe në çdo drejtim. Për lirimin e hapësirave publike në plazh është angazhuar edhe task forca e turizmit, që ka ngritur si shqetësim mos angazhimin e disa njësive të pushtetit lokal. Një tjetër pushues ka humbur ditën e djeshme jetën si pasojë e një arresti kardiak. Specialistët thonë se situata është shqetësuese, ndërsa vërejnë si shkaqe kryesore ekspozimin e tepruar në diell dhe gjithashtu konsumimin e alkoolit. Një 72 vjeçar ka ndërruar jetë pas ditën e së dielës, sa për shfutur të lajt në det në plazhin e Spilles në Kavaj. Dyshimet e para sipas policisë janë për një arrest kardiak, por ky është rasti 6 i pushuesve që kanë humbur jetën gjatë kësaj vere në Bregdetin shqiptar për shkak të komplikacioneve të zemrës. Mjekët ngrenë shqetësimin për këtë situatë, duke evidentuar dhe shkaqet. Kanë qenë rastet të konsumimit të pijeve alkolike në dozë të madhe, sasive të mëdha të ushqimit dhe ekspozimin në banjat e diellit dhe të detit menjëherë. Dhe kjo është një stres të themi fizik-fiziologjik, i cili shkakton pamundësi dhe pamaftueshmëri të organizmit për t'u përshtatur ndryshimeve të menjëhershme, qoftë të temperaturave të trupit, të ajrit, që menjëherë mbas ngrënies i drejtohesh detit. Edhe pacientët që vuajnë nga sëmundje të tjera përveç asaj të zemrës, si diabeti apo hipertensioni, janë shumë të rrezikuar. Mbas orës 11 dhe para orës 4 është e këshillueshme të mos frekuentohen banjat e plazhit dhe banjat e diellit. Përdorimi i një mjekimi korrekt, të vlerësuar dhe të rivlerësuar nga mjeku. Banjot e detit janë të këshillueshme, janë të dobishme, po jo menjëherë mbas konsumimit të një vakti ushqimor. Gjatë stinës së verës është e këshillueshme konsumi i sa më shumë lëngjeve dhe frutave për t'i dhënë mundësi trupit të jetë i hidratuar. Merr një tjetër pamje Teatri Kombëtar i Operës dhe Baletit, i cili prej 2 vitesh ishte nënshtruar një rikonstruksioni. Transformimi ka nisur nga salla e shfaqjeve, por nuk mungon ndërhyrja edhe në ambientet e punës së artistëve që ndodheshin në gjendje të mjeruar. Më shumë se 2 vite nga futja në rindërtim, brendia e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit është kthyer në një midis që i përgjigjit kërkesave të artistëve dhe spektatorëve. Shndërrimi nis me më kryesoren, sallën e shfaqjeve. Është frytëzuar çdo centimetër në funksion të një skene më të madhe dhe më shumë vende për spektatorin. Ka ndryshuar 200% themi, që nga meraku jon përmirësimi akustikës, janë vendosur 2 kate lozhash anësore që e përmirësojnë përveç se shtojnë kapacitetin. Janë vendosur këto panele të cilat e përmirësojnë shumë akustikën, dikur kanë qenë gjëra fare elementare që nuk sillnin asgjë në përmirësimin e akustikës. Deri para fillimit të punimeve, shumë mjedise ishin të papërdorshme. Ato ishin kthyer në vend grumbullim objektesh të vjetra e në disa raste edhe mbretërinash. Me rikonceptimin e hapësirave që fshen në brendësi shtëpia e vetme e Operës dhe Baletit, ato janë shndërruar në salla për orkestra apo dhoma ku artistët zhvillojnë prova individuale dhe në grup. Orkestra kishte një shurdhim të plot, sepse atje ku ishim nuk ishin parametrat e duhur, ndërsa sot çdo gjë është e teknologjisë së fundit. Më të vështirë për të punuar e kanë patur punonësit e katit të parë të nëndeshëm, rroba qepsit, kapucarët apo kujdestarët e rekvizitas. Këtu ka qenë pika më e dobët e gjithë godinës së Teatrit Operës dhe Baletit, pra një mjerim total. Disa nga ambientet që deri në janarin e 2017-s shërbenin si salla për prova për korin apo instrumentistët, edhe pse ishin krijuar për tjetër gjë, sot ato janë në dispozicion të publikut. Nuk ka qenë ky ambient për këtë gjë, madje s'ka patur fare garderob për publikun, është destinuar një ambient vetëm për garderob. Ndërsa në këtë rast, në dispozicion të personaliteteve. Një ambient komplet i ri nuk ka pas ekzistuar përpara dhe salla VIP do jetë salla ku ne do të ftojmë miqtë tanë. Do jenë miq të vendit tonë sigurisht, por dhe të ftuar të huaj, dhe në këtë sallë ne do ndajmë jo vetëm emocionet e performancave të skenës, por edhe sigurisht mendimet e bashkëpunimeve tona. Ndryrja kryesore, ajo që nuk shihet, është në atë që prej vitesh përbënte shqetësimin më të madh, sistemin e ngrohjes dhe të ftojes në çdo sallë shfaqjesh, dhomë provash, mjedise pune e shplodhje. Çdo ndëjse do ketë poshtë saj sistemin e ngrohjes dhe të ftojes dhe të ventilimit. Detyrohesh nganjëherë t'i binin me xhupa
instrumentave. E njëjta është edhe në sallën e baletit dhe veçanërisht e them të solistëve që atje vërtet, domethënë ishte një gjendje që nuk punonin dot më shumë se sa 2 orë në ditë. Si në qershor pra kur filloheshin ngroheshe koha, ashtu edhe në dimër. Brenda në institucion, artistët do të gjeni edhe kushte lehtësuese për të zhvilluar artin e tyre pa ndërprerje, lehtësi si një vend për të ngrënë, apo dhoma individuale, provash me tualete personale. Ajo çfarë ka mbetur nga e shkuara në brendësitë e teatrit kombëtar, të operës dhe baletit, janë dyshemet në të gjitha katet dhe dritaret, që janë ripunuar me material të ri, por sipas modelit të vjetër. Pamjet në brendësitë të institucionit tregojnë se punimet janë në mbyllje për të hyrë në një tjetër fazë, atë të vendosjes së pajisjeve për artistët dhe teknikët e skenës, me besimin se në fillimin e 2020-s, teatri do t'i dorëzohet artistëve të operës, baletit dhe ansamblit të këngëve dhe valleve popullore. Ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj bashkë të shihemi në edicionin e radhës.